Ata shqiptarë që e kanë shitur shpirtin për një rrogë djallit. Doja t'ju falenderoja që jeni pjesë sot këtu, të paktën nuk do kem mundësinë të bëj part dyshin të protestës Prrenjasit, të vendlindjes time. Do doja që t'i kuptonit dhe ata, ata janë një popull i shtypur, Një popull punëtor që nuk e kanë pasur nga pamundësia të dilnin aty në shesh, por nga presioni i madh që u bëhet atyre. Do doja që nga nga Korça t'ju falenderoja të gjithëve për mbështetjen që më keni dhënë në rrjete sociale. Po ashtu doja t'ju falenderoja dhe ata që kanë komentuar negativisht, s'ka problem, gjithmonë do të gjendet dikush që të mundohet të thojë diçka, por dua që nga këtu t'ia këndojmë Edi Ramës të gjithë bashkë. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Më fal. Kurse këtë Peleshin a Peqimje, si e ka ky se nuk e di mirë, ë nuk di çfarë t'i them se këtu në fakt mungon çdo gjë. Kurse atij ai duket bahçe me lule dhe na ka vënë Sotiraqi këto lulediellit këtu të bukura janë po mund të kishte pas pak gusto më shumë t'u kishte dhënë pak ton më tepër megjithatë më bëhet zemra mal kur ju shoh edhe kaq sa jeni edhe nëse ngeleni një ne do t'i dalim vatanit tonë zot E do ta mbrojmë cep më cep. U bë shkak Zvërneci që ne të zgjoheshim. Po më mirë vonë se sa kurrë. Ju faleminderit dhe ju përshëndes. Ata shqiptarë që e kanë shitur shpirtin për një rrogë djallit. Doja t'ju falenderoja që jeni pjesë sot këtu, të paktën nuk do kem mundësinë të bëj part dyshin të protestës Prrenjasit, të vendlindjes time. Do doja që t'i kuptonit dhe ata, ata janë një popull i shtypur, një popull punëtor që nuk e kanë pasur nga pamundësia të dilnin aty në shesh, por nga presioni i madh që u bëhet atyre. Do doja që nga nga Korça T'ju falenderoja të gjithëve për mbështetjen që më keni dhënë në rrjete sociale. Po ashtu doja t'ju falenderoja dhe ata që kanë komentuar negativisht, s'ka problem, gjithmonë do të gjendet dikush që të mundohet të thojë diçka, por dua që nga këtu t'ia këndojmë Edi Ramës të gjithë bashkë. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Më fal. Kurse këtë Peleshin a Peqimje, si e ka ky se nuk e di mirë, ë nuk di çfarë t'i them se këtu në fakt mungon çdo gjë, kurse atij ai duket bahçe me lule dhe na ka vënë Sotiraqi këto lulediellit këtu të bukura janë, po mund të kishte pas pak gusto më shumë, t'u kishte dhënë pak ton më tepër. Megjithatë, Më bëhet zemra mal kur ju shoh, edhe kaq sa jeni. Edhe nëse ngeleni një, ne do t'i dalim vatanit tonë zot e do ta mbrojmë cep më cep. U bë shkak Zvërneci që ne të zgjoheshim. Po më mirë vonë se sa kurrë. Ju faleminderit dhe ju përshëndes.